5 muaj pas sulmit në Kapitol, administrata e presidentit Biden zorri një strategji për t'ju kundërvën kërcënimit nga ekstremizmi i brendshëm. In the FBI's view, the top domestic violent extremists. Sipas këndvështrimit të FBI-s, kërcënimi kryesor vjen nga ekstremistët e dhunshëm të motivuar në baza racore ose etnike, veçanërisht ata që duan të ruajnë epërsinë racës së bardhë, tha prokurori i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara, Mary Garland. Ai tha se askush në Shtetet e Bashkuara nuk do të ndiqet penalisht për pikpamjet e tyre jo të dhunshme politike. There is no place for violence as a means of resolving political Nuk ka vend për dhunë si një mjet për të zgjidhur dallimet politike në demokracinë tonë. Çështjet afatgjata që kontribuojnë në terrorizmin e brendshëm në Amerikë duhet të zgjidhen për të siguruar që ky kërcënim do të zvoglohet për brezat e arshëm dhe për të zbutur shkaqet rrënjësore të sulmeve të brendshme terroriste, shtoi ai. Më shumë se 500 persona janë arrestuar për pjesëmarrjen në sulmin e 6 janarit. Demokratët thonë se protestuesit u motivuan nga pretendimet e rreme të ish presidentit Trump për mashtrime në zgjedhje. After his efforts to pressure the Department of Justice failed. Pas dështimit të përpjekjeve të tij për të bërë presion në Departamentin e Drejtësisë, presidenti Trump u bë edhe më i dëshpëruar, kështu që në mëngjesin e 6 janarit ai dërgoi një turm të zemruar dhe të dhunshme në Kapitol. Qëllimi ishte përdorimi i dhunës për të ndërprerë certifikimin nga Kongresi të fitores e Zotit Biden, tha ligjvënësja demokrate Carolyn Maloney. Kreu i FBI-s e pranoi para ligjvënësve këtë javë se agjencia e tij nuk ishte arritur ta parashikonte sulmin. Our goal is to bat 1000 and any Qëllimi ynë është të jemi të saktë në parashikimet tona dhe çdo herë që ka një sulm, veçanërisht një sulm aq të tmerrshëm dhe spektakolar si ai që ndodhi më 6 janar, ne e konsiderojmë atë të papranueshme. Tha drejtori i FBI-s Christopher Wray. Një raport i Senatit i publikuar në fillim të këtij muaji gjeti dështime të shumta të agjencive të inteligjencës dhe sigurisë në angazhimin e tyre në kohën para se të ndodhte sulmi. 3 intelligence related units within the Capitol Place. Tre njësi të lidhura me inteligjencën brenda policisë së Kapitolit kishin njohuri për postimet në mediat sociale që bënin thirrje për dhunë në Kapitol, por raporti i plotë i këtyre paralajmërimeve nuk arriti tek udhëheqja e policisë së Kapitolit. Oficierët me gradë të lartë dhe partnerët e tjerë të forcave të zbatimit të ligjit, kishte gjithashtu raporte kontradiktore mbi kërcënimin, tha senatorja demokrate Amy Klobuchar. Ndërsa disa komisionet e senatit vazhdojnë punën për reformimin e policisë së Kapitolit pas sulmit të 6 janarit, republikanët në senat blokuan përpjekjen e demokratëve muajin e kaluar për të formuar një komision të gjerë për të hetuar ngjarjet e asaj dite.